Çfarë ndodh kur një qytetar pëson një aksident? Sa ditë i duhen atij për të marrë dëmshpërblimin dhe çfarë duhet të bëjë? Përveçues të kompanisë thonë se pagesa e dëmshpërblimit realizohet maksimumi brenda 7 ditëve. Nëse ndodh një aksident, përplasje midis mjeteve, unë e parë që bëhet njoftohet policia, e cila shkon në vendin e ngjarjes, përpilon proces verbalin e aksidentit dhe klientët nuk largohen nga vendi i ngjarjes. Duhet që mjetet të fiksohen në vendin e ngjarjes, të bëhen fotografitë e mjeteve me targa dhe në vendin përreth, dhe mbasi marrin dokumentacionin në polici për gjithë procedurën, paraqitet te kompania që do të kërkojë dëmshpërblim. Në momentin që klienti merr dokumentacionin nga policia, paraqitet në kompaninë përkatëse dhe bën një kërkesë për dëmshpërblim. Në kohën që ai do të bëjë kërkesën, duhet të jetë i pajisur komplet me gjithë proces verbalin e policisë, skicën e aksidentit, fotografitë e mjeteve të përfshira në aksident, edhe të gjithë dokumentacionin e mjetit të vet. Në kompani paraqitet pronari i mjetit ose një person i autorizuar me prokuror, i cili bën kërkesën për dëmshpërblim. Më pas, që nga momenti që klienti bën kërkesën për dëmshpërblim, deri në momenti që do të bëhet ekspertiza nga 2 specialistë vlerësues, zgjat jo më shumë se sa 5 ditë pune. Pastaj, gjatë kësaj kohe përgatitet akt vlerësimi i dëmit nga ekspertët dhe vlera e dëmit nxiret jo më shumë se sa 5 ditë pune mbas ditës që është bërë ekspertiza. Në total, po të themi kështu që vlera e ekspertiza e dëmit, vlerësimi i dëmit dhe pagesa deri në momentin që klienti është dakord dhe në nënshkruan një deklaratë, lë dhe një numër llogarie bankare, realizohet në një afat kohor maksimumi 7 deri 10 ditë pune. Me një siguracion që blen klienti afro 18.000 lekë, arrin të marrë një vlerë dëmi 1000 euro. Për këtë Sigal Unika jep edhe shembuj. Rastet që kanë qenë me dëme të mëdha, kemi pasur disa që janë në shuma deri në 30.000 euro. Pra këtu vlen të theksojmë që me një siguracion që ble klienti që është 18.900 lekë të reja, ai arrin edhe merr një vlerë dëmi 30.000 euro. Në këto raste, kompania i shërben, ama gjithmonë do të kemi parasysh që verifikohet vërtetësia e ngjarjes, edhe bëhet vlerësim real i dëmit të automjetit të dëmtuar. Gjithmonë duhet që të jenë të pajisur me gjithë dokumentacionin bazë. Edhe pse sigurimi i automjetit është me detyrim, në qarkullim vazhdon të ketë ende një numër të lartë mjetësh të pasiguruara, për to rrjedhin gjoba të forta. Me pakta është konstatohet pasiguracion, atëherë gjobitet me 20.000 lekë të reja nga policia. E dyta, nëse ky shkakton një dëm mjeti tjetër, e cila paguhet nga kompania, atë dëm detyrohet ta paguajë vetë personi i cili është i pasiguruar. Pra kalon në specifikat me regres për rimbursim. Dhe më e keqja akoma që është që nëse larg qoftë ndodh një aksident me pasojë në njerëz, pra ky dëmton mjetin, material, dëme motorike, dëmton dhe njerëz që mund të jenë me plagosje apo me humbje jete, të gjitha këto shpenzime i ngarkohen personit i cili është i pasiguruar. Prandaj duhet që patjetër të sensibilizohen gjithë, të sigurojnë mjetet, edhe mos kemi raste të tilla që të jenë të pasiguruar dhe të dalin në rrugë. Këto llogaritet tek 10-15% në bazë të statistikave që kemi ne.